E di që keni parë një informacion paraprak. Veprimet e sotme nga Departamenti i Shtetit dhe Thesarit janë përcënuar ndaj aktorëve që kërcënojnë stabilitetin e rajonit përmes korrupsionit, aktivitetit kriminal dhe sjelljeve të tjera destabilizuese. The stability of the region through corruption, criminal activity, and other destabilizing behavior. Amerika ka bërë të qartë se ne do të përdorim mjete ligjore si sanksionet ekonomike dhe kufizimet e vizave për të ruajtur stabilitetin në rajonin e Ballkanit Perëndimor. SBA qëndron me popujt e Shqipërisë, Bosnjë-Hercegovinës, Maqedonisë Veriore dhe synojmë të ndërtojmë transparencë në qeverisje. Të nderuar miq, mirëmbrëma, takojmë përsëri në Fokus. Është hapur kutia e Pandorës, siç e tham, një prokuror lokal Manhattan, Alan Bragg, i cili injoroi orientimet e ardhur nga Departamenti i Drejtësisë pra nga federalet, që të mos niste hetime dhe të ngrinte akuzën ndaj presidentit Trump, ka bërë tani që prokuror lokal në përkohë kur ka prokurorët votuar nga Republikanët mund të çojnë akuzë dhe të arrestojnë Bill Clinton, Hillary Clinton, vllajën e presidentit Biden Jim, akuza për korrupsion ka dhe për presidentin Obama. Most damaging, most embarrassing moment in the history of our country was when we fled Afghanistan, the way we got out. Not getting out, we should have gotten out with strength and dignity, and we got out like, I won't say it, we got out in a way that should never ever happen to this country again. But every one of those leaders that you're asking about, every one of them is watching that, and they no longer respect our country. Ka pasur akuza skandalose për korrupsion për Bill Clinton, Hillary Clinton, dhe së fundi ka ndalë për publikun nga media djathtë amerikane se janë vendosur edhe gjoba të mëdha, $100,000 dhe $300,000 ndaj presidentit Obama, ndaj Hillary Clintonit, të cilët kanë kryer krime federale duke marrë fonde, donacione nga tuaj. Obama akuzohet për $31 milion të marrë nga Kina, po kështu dhe Hillary Clinton. Pra, Alan Bragg, prokurori afrikan-amerikan i Manhattanit, injoroi Departamentin e Drejtësisë federale, të cilët kanë një ligj të pashkruar, nuk ngrejnë akuza dhe arrestojnë ish president apo figura të larta politike. Kështu ka qenë deri tani në SBA. Mbas kësaj, akuzat janë shumë dobta, aq se një gazetë ultra e madhe si Washington Post thotë që çështja thuajse nuk ekziston. Por Bragg, i mbështetur nga Soros me $1 milion në fushatën e tij, ka thënë që unë do të arrestoj presidentin Trump. Ai thotë se falsifikimi i dokumentave mund të çojë në krim tjetër, por këtë nuk e ka dhënë tek juria e madhe. Ndaj, bipartizanizmi i politikës amerikane do të vijë duke ashpërsuar. Megjithatë, këto akuza, edhe pse dobta, kanë bërë që Trump të portretizohet si viktim tek republikanët dhe në pollet e bërjavën e fundit duket që ka një largësi të madhe nga kundërshtarët e tij. Madje për herë të parë është dhe 7% mbi presidentin Biden. Problemi është se në SBA votohen për votat elektorale dhe për votën masive. Ndaj pollet nuk tregojnë asgjë. Janë 5 shtete, ato shtete që do të kenë rëndësi është Pennsylvania, Michigan, ku shqiptarët mund të kenë pak rëndësi në ato vota, Florida, dihet, New Hampshire dhe shtetet e tjera siç është New York, San Francisco, shtetet edhe nga Texasi nuk parandryshojnë shumë. Nëse Biden do të kandidojë dhe do të fitonte përsëri, do të ishte një goditje e fortë fituese për okizmin, marksizmin me gjuhë moderne të majtës amerikane dhe ekonomia do të mësonte një goditje të rëndë. Trump, pa diskutim, nuk është ënjëll, por kontrollon më shumë se 70% të bazës republikane, po ka dhe nga ata never Trump, të cilët do të deshnin që në këtë garë të ishte DeSantis, ka dhe figura tjera si Nikki Haley, Tenton, Orvatet, Pompeo, por në betejë kriste gjithashtu,
Në betejën midis republikanëve, Trump, në debatet e tij duke folur pa doreza dhe duke dalë jashtë asaj politically correct, është gjithmonë sfidues dhe fidues. Amerikanët duan një kandidat të tillë. I besuan Trump, por mbas asaj Trump ka humbur 3 zgjedhje, zgjedhjet e mes mandatit, zgjedhjet si president për herën e dytë dhe zgjedhjet e fundit mes mandatit, kur kandidatët e tij i kushtuan në rënd republikanët duke mos marrë senatin dhe duke marrë shumë ngushtë kongresin. Loja ka filluar tabuja e mos arrestimit presidentëve u zhduk. Por kesi më i fortë ndaj tij janë dokumentat e klasifikuara në Mar-a-Lago, siç tha dhe ish prokurori i përgjithshëm i tij, ai dhe mund të arrestohet për këtë. Është 6 janari, gjithashtu ka dhe akuza nga Georgia, ku ai në një telefonat ka kërkuar më duan 11.000 vota dhe uokizmi i atjeshëm po e fryn gjithmonë kështu. Guess it's just my way of being me. You're welcome. I don't think last night was a good win for Donald. As a nation, people are responding more as partisans than as citizens. Por Trump ka filluar të shaj, të sulmoj DeSantisin, guvernatorin e Virginias Junkin, madje i thotë që mbi emrit yt duket si kinez, dhe sulmon gjithkënd që e mendon si rival. Por që rival do të ketë në garën për primare nuk diskutohet. A do të kishte Trump përsëri strategjinë e 2016-s? Në fakt, tek Partia Republikane ai ka një dominancë. Ka rreth 2-1 raportin e bazës të partisë. Pra edhe mund t'i marrë primar. You said he's already started attacking DeSantis. He started threatening DeSantis. He understands that he's got to take DeSantis out quickly, discourage him from running, intimidate him, or otherwise hurt his chances. If he can do that, Trump has a chance to capitalize on the 2-1 lead he has among Republicans. If he doesn't, and this becomes a long contest, my money would be on DeSantis. Në prill të vitit 2005, Peter Jennings tha se ishte me kancer në mushkëri. Pas 4 muajsh ai vdiq. Bill O'Reilly thot se ka punuar 2 vjet për legjendën e lajmeve Peter Jennings te ABC. E njihja mirë dhe mësova shumë nga ai. Ai pinte cigare shumë. Donte ta linte, por sa herë donte që ta linte, bëhej keq. Disa e shajnë se ishte arrogant disa herë. Unë nuk e shaj, ai ishte i drejt për drejt. Kur isha korespondent i ABC-s, unë isha shumë ngacmues, i paparashikueshëm, jo i keq. Jennings e pëlqente atë stil. Was just a swagger kind of guy. Well, Jennings liked that. Whereas Dan Rather, when I worked... Kurse Dan Rather, kur unë punoje te CBS, nuk e pëlqente as pak. Jennings e pëlqente stilin tim të ngacmimit. Për 2 vjet, unë isha më shumë se 100 herë në World News. E njihja mirë atë sepse ai nuk donte të bënte lajmet flash në mesditë. Mendonte se ishte në nivelin e tij të bënte këtë lloj flash e lajmesh pranë mesditë. Dhe duhej dikush të shkonte në bironë e New Yorkut që t'i bënte direkt live. Dhe ai isha unë.
se isha trajnuar në stacionet e lajmeve lokale. Merja një telefonat 10 minuta para orës 3, eja këtu, Peter nuk e bën. Vrap, pa grim, zjarr. A I gëzoi nga kjo. Për mua ishte hapësirë e madhe. Para soap operave, General Hospital, isha unë. 90 sekonda lajme flash. Kur bëja faktor të Fox News, ai më telefonon të shpes dhe më thoshte që pse the, si e the, dhe ne debatonim gjatë. Por ai ishte një njeri I mirë. And say, why did you say that? Or how can you do that? And we would debate it. But he was a good guy. In the web, and where exactly and who had access at that point, we don't know. Well, this is actually a pretty good example of something that might be true, but it might be disinformation. I'd have to say this: if the government of Egypt thought that it could secretly manufacture and ship 40,000 rockets to Russia, it's one of the worst mistakes they've made in recent history, because ultimately we would have found out about it, as perhaps we did, and it will have a terrible effect on our bilateral relations. So I wonder if this is that one should ask, and this gets into counterintelligence that is like going into a hall of mirrors, to whose advantage would be to make up this story? To whose advantage was it to leak the information if it's true? These are all questions that, sitting on the outside, it's very hard for us to answer. It doesn't imply that they're not important. Number one, it's chewing up the Russian army and diminishing its power worldwide. And number two, if the Russians were able to get away with unprovoked aggression in Ukraine, every other former republic of the Soviet Union would be in jeopardy. Eastern Europe, our NATO allies, would be in jeopardy. Stability on the continent of Europe would be in jeopardy. Action before he does anything like that. And when we think about the Western Balkans and the opportunities that are there, I really think we see interest throughout the region. With Serbia in particular, the target of much anti-Western propaganda. That little country with a little intelligence service was doing some very important things. That has benefited not only the United States of America, but freedom-loving peoples all around the world. Only Europe's, but the United States unfinished business. This question comes to us from Robert Papa. Ky është antishqiptari patologjik Nick Gage. Nga pas, vin kukullat e tij, Gramos Pashko dhe Blendi Gonxhi. Then that our partnership with Albania is with the Albanian people and their aspirations, not with any particular party or any particular individual. Ne mbështesim integrimin ekonomik të vendeve të Ballkanit Perëndimor përmes mekanizmave ekzistuese si CEFTA, RCC apo iniciativa të reja si Mini Schengen. Çka ka merita që është krijuar aty nga vetë ato vende. We are partnered with all of the parties and all of the individuals and all of the institutions that are trying to move Albania to more democratic, more transparent, and more Western orientation. But broader than that, our partnership with Albania is with the Albanian people and their aspirations, not with any particular party or any particular individual. Vazhdon me vizita qesharake Escobar, nuk del dot nga vija që ka departamenti ndaj politikës në Shqipëri, dhe mund të jemi rasti I parë në 30 ditët e fundit që një zyrtar amerikan interesohet kaq shumë për zgjedhje lokale. Janë zgjedhje vendore, natyrisht, me kërkesën e ambasadores Nike Jurikin, ai ka vendosur që t'i bëjë në fund një dhuratë tjetër për treguar që departamenti mbështet zonjën Kim dhe ajo nuk I ka pasur deklaratat
si deklaratat veta, por si deklaratat vijës. Vinë mbas akuzat për korrupsion për ambasadore, dhe Escobar nuk e ka kuptuar që ai mund të takojë dhe Muaslanin, mund mbështesë dhe Muaslanin në Shqipëri. Por rëndësi ka cilin dhe cilët mbështesin shqiptarët. Amerikanët këtë duhet ta kishin kuptuar me kohë. Escobar ka ardhur disa herë, ka bërë thirrje të hapura, mbas thirrjeve të tij ka ndodhur e kundërta. State Department seems to be concentrated on the opposition at a time when perception of corruption in governance is high. What can you tell us about this? Well, look, we are partnered with all of the parties and all of the individuals and all of the institutions that are trying to move Albania to more democratic, more transparent, and more Western orientation. Escobarin nuk e njeh askush në SBA. Me përjashtim në daljen tek radio shtetërore e Zëri Amerikës, nuk e kam parë kurrë në media serioze apo gazeta serioze. Shqiptarët mund kujtojnë Matt Palmer, i cili ka pasur atë postë që ka sot Escobar. Është zhdukur në një zyrë, në një kthim diku në Angli. Kjo do të ndodhë me zotin Escobar. Mua më vjen keq që zyrtarët e Departamentit Amerikan të Shtetit ende nuk e kuptojnë siç duhet realitetin shqiptar. Zgjerimin e Bashkimit Evropian dhe integrimin e rajonit ishte një vendim historik. Këshilli Evropian mori një vendim historik për të hapur negociatat për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Sepse nuk ka se si të jetë aq qesharak duke qeshur tek zyra e presidentit, ose pozon me show kur dalin si me vetëm të ngrirat nga zyra e Metës. Tani nëse takon Metën e LSI-s, Meta nuk ka kandidat për kryetar bashkie. Nëse takon Ali Beaj nuk bën dot numrin e komisionerëve. Zotëri, mos e tregot dobët superfuqinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, këtë aleat të madh shqiptarëve dhe aleat real të Partisë Reale Demokratike. The Washington Agreement still in force as far as Gazavoda is concerned? With regard to the commitments made in Washington in September of last year, they are commitments that we hold important, particularly the moratorium on derecognitions and recognitions. Nuk di se si ja kanë thënë anglisht kryetari komanduar. Sepse këtë emrin Escobar nuk duhet ta ketë dëgjuar kurrë, dase ka lexuar sepse në Amerikë nuk funksionon caretaker, chairman, I don't know, dhe që këtu fillon nonsensi. Escobari mund ketë humbje kujtese, por duhet të mbaj mend që herën e fundit, kur ka shkuar tek selia Partisë Demokratike, selia nuk ka qenë tek Kotoni Business, ku ishte këtë radhë. Pra, përsëri duket butafori, përsëri duket qesharake. Nuk formohet opozita me zor. Nuk mund ta bëj as Escobar, as Palmer, por zoti vetë dhe Biden të vinë. Aq më tepër që amerikanët në vitet e fundit, sidomos me Blinken dhe me Biden, kanë treguar se kanë spostime të ndryshme lidhur me opozitën e vendeve të tjera. Deri vonë mbështesnin opozitën e Iranit të strehuar nga Rama në Shqipërinë Mancë. Nuk e mbështesin më, janë në kërkim të një opozite tjetër. Dhe në Shqipëri kjo do të ndodhë. Fundit, ajo që vendos është vota. Problemi është ky që mund të mbështesësh Ali Beja, mund të mbështesësh gjithkënd, por ata që vendosin janë shqiptarë. Nuk I duket problematike zotit Escobar dhe Kim që kemi një qeveri 10 vjet në pushtet dhe në përbashki nga 8 vjet, kur Departamenti I Shtetit, ku ai punon me rrogën, ka një raport të nxirr për kryeministrin shqiptar, I cili vazhdon ende në hetim me rastin skandaloz të Meganikën. Këto janë probleme që shqiptarët I dinë. Dhe e fundit do thoja, Escobar ka qenë personi që mbështeste shumë Open Balkans. Nuk po flet fare. Duket se francezët dhe gjermanët e anashkaluan idenë e Open Balkans, të nisur nga Victoria Nuland, e cila është numri 3 politik në departament. Dhe Escobar e ka mbështetur gjithmonë, unë kam bërë disa pyetje madje, nuk flet. Herën e fundit ai ishte në një takim në Këshillin e Atlantikut, që dihet që sponsorizohet nga Alex Soros, dhe përsëri dhe atje mbrojti, nuk foli asgjë. Unë mendoj se Escobari nuk ka ardhur për 14 maj, e përdori Rikim dhe për këtë.
kryesorja është gjendja në Kosovë, helikopteret që do vinë fark, sulmet kibernetike të Iranit, dhe ku do të qëndrojë Shqipëria reale, qeveria, me këtë përplasje të madhe me Kinën dhe me Rusinë. Pa diskutim edhe investimet e mëdha arabe krijojnë probleme. As I say, ambassadors not inclined toward one end of the political spectrum or the other. It's important that they retain their objectivity. Pa diskutim, ai ofiqin e ka i dërguari special i Ballkanit. Nuk ka lidhje me zgjedhjet lokale, nuk ka asnjë përvojë nga zgjedhjet. Dhe që t'ju bind që amerikanët nuk kanë një interesim të madh për zgjedhjet vendore dhe lokale, ju kthej pas në vitin 1996, zgjedhjet e majit që u sulmuan shkum nga departamenti amerikan i shtetit asaj kohe, u quajtën të vjedhura. Në tetor u realizuan zgjedhjet lokale, u fituan përsëri nga Partia Demokratike e Berishës dhe u njohën dhe u mbështetën nga departamenti amerikan. Pra, departamenti, në përgjithësi politike amerikane, nuk ka interes për zgjedhjet lokale, sepse Escobar jeton këtu. Në Amerikë zgjedhjet lokale nuk janë zgjedhje politike dhe nuk janë në një datë, kur janë New York, nuk janë Chicago, pra votohet për një administrator. Në qoftë se kishte këtë dashuri kaq të madhe për lokalet, ai mund të takonte Velien ose kandidatin tjetër të Alibeaj. Teknikisht fushata s'ka filluar akoma, sepse mund të quhet dhe ndërhyrje, sidoqoftë ai është një zyrtar i Departamentit Amerikan të Shtetit. Por tagri i tyre është të mbajnë lidhje me qeverinë, ndaj vizitën e parë e bëri te Rama, pastaj e bëri tek presidenti. Duke parë minutazhin e takimeve, është një tjetër mesazh që i jepet. Por Escobar ka dështuar te këto vizite që ka ardhur në Shqipëri, ashtu si dhe paraardhësi i tij, Palmer. Nuk e njohin realitetin shqiptar. Nuk është turp, është fakt, në qoftë se duan ta ndihmojnë. Të luftojnë dhe ndaj Dongratës Berishës, le të jenë të hapur. Korrupsioni në Shqipëri nuk është me një krah. Korrupsioni është nga dy krah. Tani takosh Metën, kur Meta tha do të mbrasin amerikanët, do shkojtë male me gropa, kur ti e di shumë mirë që ndaj Metës ka pasur lloj-lloj akuzash nga SBA, kjo tregon për shqiptarët që ata nuk janë janë partizan. Pra, kjo i dëmton. Le të presim si do të dalin zgjedhjet, le të shikojmë se çdo të mendojnë dhe çdo të thonë. Por problemi im është Kosova. Asociacionet serbe, sulmet kibernetike të Iranit dhe qasja ndaj Rusisë dhe Kinës janë dy kërcënuesit më të mëdhenj në Ballkan. Case, and ambassadors, I think, do have to engage in public diplomacy and trying to make America's case to the citizens, especially in democratic countries. But I think it's a mistake. It has been a mistake in the past. It remains a mistake for U.S. embassies to be involved in local politics. I know this because almost everybody's involved in American politics. Quite openly. And, if we have something to say about the situation in a country, then there's a way to say it. But I think while having lines of communication out to as many segments of a country as our embassy can, I think it ought to be a very strict rule that there's no political activity. Well, I hear different stories about it, and unfortunately, I had not had a chance to visit the region as much as I would like. You're welcome. But well, I hope to be there soon. Hope to be there a couple months ago, but the Iranians didn't have that in mind. But I think it's important that that, as I say, ambassadors not inclined toward one end of the political spectrum or the other. It's important that they retain their objectivity. If they get instructions from Washington, that's one thing. But I haven't seen such instructions going out, and I think it's harmful to the United States if its representatives are seen as being politically active. Në fakt, matematikisht, PD-ja reale e Berishës me LSI-n e Metës janë më shumë se PS-ja e Ramës. Këtë besoj dhe Escobar, nuk e di nëse ka bërë matematikë në shkollë, duhet ta ketë kuptuar. Fakti është se çfarë do të ndodhë.
a do të ketë ndikim krimi këtë radhë si zgjedhjet e fundit, shenjat me zotrinë e Dhaudejës nuk janë shenjat mira. Por në Shqipëri ndërthuren problemet. Sepse në qoftë se një biznesmen, nuk e di për zotrinë, garon në politikë, sulmet mund të jenë si biznesmen dhe marrin ngjyra politike. Mund të ketë probleme të tjera dhe i duhet lënë hetimeve për të vendosur. Natyrisht është një mesazh, është një shenjë e keqe për gjithë kënd që kandidon, kur dëgjon që ka masa të tilla ekstreme. Për mua që jam nga lart, që jam nga i ftohtë, kam parë Këlliçin, më është dukur qytetar, jo mendje madh, nuk flet me batuta mediokre si krau tjetër, dhe ajo që më shqetëson është mungesa e një ligji balotazhi, sepse edhe ai kandidati nga Gjirokastra që është për Ali Behën, ka të drejtën e tij që të ketë ëndra për të bërë dhe kryetari i Tiranës. Nuk mund t'ia ndalosh, edhe pse ai e di që nuk fiton kurrë. Well, you know, the State Department acts in mysterious ways when it comes to some of the visa decisions that it makes. And these decisions are often made fairly low down in the bureaucracy, and they don't get attention at higher levels until there's publicity about them. Mm-hmm. So I don't read any special significance into it, but I think people who have connections and may have been agents of influence for Russia in the past are still suspicious today, and I think they ought to be looked at very carefully. Thank you, sir. Well, thank you for having me. I appreciate it. Have a nice day. Okay, have a nice day. Take care. Albania, Sali Berisha, for many, this seemingly came out of nowhere. As far as a history of U.S. political associations, he was a guest and ally of the Bushes. He was also known to be an aggressive opponent of George Soros.